Gatimi që të jetë strikt. Edhe kjo ka një, edhe unë bje dakord që ka, po unë këtë përdoj, po jo them tani dhe nga përvoja jonë që edhe në projekt kemi probleme. Pra, unë kam analizuar me kujdes një seri projektesh nga to që kanë qenë ndërtesa të dëmtuara pas tërmetit 2019-ës dhe çka mua më kanë ardhur në dorë, kam pasur një mangësi lidhur me kodin. Se cili nga to projekte që ka pasur një dëmtim. Pra, çështja nuk është relativisht komplekse për gjykuar dhe për dalë në konkluzion, por ajo që është vlera kryesore kësaj është se tu është përvoja dhe tradita një vendi që e njeh dhe e zbaton. Për t'ju kthyer një pike që ju e përmendët në fillim, po sot nuk, ose më saktë është hequr mbiemrin natyrore. Nuk kam më fatkeqësi si pas përkufizimeve të pas 2015-ës, pra pas tërmetit 2011-ës në Japoni, është nisur drejt një qasje për të njohur përgjegjësit e të gjithë palme përfshira. Pra, është tajtohet sot si përkufizim një më si një fatkeqësi natyrore, po si një fatkeqësi. Si një fatkeqësi. Ku përbërësja kryesore në këtë fatkeqësi nuk është natyra, që ne e njohim, sepse ajo aty ka qenë. Po është mënyra se si ne po i përshtatemi. Por ka të bëjë shumë të tepër me përbërësit e tjera se sa dëndur ne zhvillohemi në një territor dhe se sa vetë për të rritëse apo reziliente është termi që përdoret sot shpesh, ne ndërtojmë. Në këtë aspekt që jetë sa më të dorushme. Dhe thënë, duhet, gjithmonë më tepër duhet të shqyër kjo ide që fatkeqësia ka aktor që ndodhë dhe për të shkuar gjithmonë më tepër për ta përmirësuar njësi.